në studio miq këtë radhë për të folur për një botim të ardhur së fundmi. Dhomat pa mure titullohet dhe sigurisht shkrimtarja, autorja e këtij libri është një figurë shumë e njohur, sidomos për ju që jeni shikues besnik të Radio Televizionit Publik Shqiptar, fal emisionit që ajo ka të titulluar Bibliotek. Ne sot e kemi ftuar në rolin e shkrimtarës dhe jo të gazetarës, por të shohim se sa e lehtë do të jetë edhe ndarja e këtyre dy pozicioneve për sa i përket tashmë edhe profesioneve të kthyer tek ajo. Ndaj fillimisht dua ta përshëndes Arta Marku. Mirëmëngjes, mirë se më erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Kënaqësi në fakt të flasim për një botim që ju e keni sjellë së fundmi, po unë dua të di si të lindi ideja për të ardhur me këtë libër. Atëherë në fillim dua të sqaroj që edhe me këtë libër jam në pozicionin e gazetares dhe jo të shkrimtares. Sepse ky libër është një përmbledhje me disa prej intervistave të disa prej autorëve të letërsisë të rëndësishëm të letërsisë bashkohore shqipe. Ideja është e vjetër, ideja është kur e kam filluar për herë të parë bibliotekën në 2004, e vija re që një pjesë e mirë e intervistave nuk kishin të bënin, pra nuk kishin ato intervista tipike të një programi të përditshëm ose të përditshmërisë, ishin intervista që qëndronin në kohë, që mund të lexoheshin mbas disa kohësh. Siç e kanë zakon shkrimtarët të japin intervista që qëndrojnë në kohë. Edhe mendova që atëherë që disa prej tyre duhet i mblidhja, duhet i lija më njan. Dhe kështu filloi pak nga pak derisa u konsolidua si ide dhe doli libri i parë. Dhe në fakt ju e keni titulluar Dhomat pa mure. Edhe un po të bëj një pyetje që e ke prekur shumë kur flasim për titullin, meqense të gjithë personazhet që ti ke intervistuar kanë lidhje me letërsinë, kanë lidhje me shkrimin, dhe ti ke thënë që titulli është një fazë shumë e rëndësishme në fakt për gjithë shkrimtarët. Për ty si ka qenë? Shumë e rëndësishme ishte, pra gjatë gjithë kohës që përgatisja librin, që përzitja intervistat, që i redaktoja, që hiqja gjëra ato që më dukeshin që nuk ishin nevojshme të thuashin, që përgatisja ato parathënjet e mia për gjithë secilin shkrimtar në një farë mënyrë një lloj eseje, kisha gjithmonë në mendje titullin, si do ti, cili ishte ky titull që do ti përmblidhte të gjithë. Ky titull që do fliste edhe në një mënyrë tjetër për përmbajtjen e librit. Gjithmonë shkrimtarët i pyes dhe shpesh intervistat e filloj, sepse intervistat e mia janë kryesisht të bazuara mbi një libër, mbi një libër që sapo ka dalë. Dhe të personazheve, pra librin e ftuarit e mi në bibliotek, flasim për librat e tyre, dhe sigurisht që e nisim nga titulli, është kontakti i parë i lexuesit me subjektin, është libri, është titulli, është ai që ti shikon në librari ku shkon, kontaktohesh së pari me titullin, titulli duhet të jetë diçka që të tërheqë vëmendjen, diçka që të flasi për përmbajtjen e librit. Edhe më kujtohet një shkrimtar i cili është edhe në libri praneshëm, Arjan Leka, edhe a i thoshte diçka shumë bukur, thoshte titulli nuk është gozhda e praruar në murë në të cilën do varë një korniz të zbrazët pikture. Titulli është shumë i rëndësishëm, titulli është një metaforë, titulli është një thirrje, titulli ka pa dyshim kuptimin e vetë. Arjan ma ka thënë në këtë mënyrë, po shumë shkrimtarë e kanë pranuar në format të ndryshme të njëjtën ide që titulli ka shumë rëndësi. Edhe unë e kisha gjithkohë në mendje që të gjeja një titull që nuk ishte ajo gozhda e praruar në mur. Çfarë do të thotë? E gjitha krejt rastësisht në fakt, edhe më pëlqeu shumë, edhe pse kisha vite që e mendoja, vite kam ndryshuar titull pa fund. Nuk e di nëse e kam përmendur aty, Hemingway kanë një intervistë të vjetër të tillë, thotë, flet pikërisht për titull dhe thoshte, mbasi që kam mbaruar së shkruari, bëj një listë gjatë titujsh, mund të jenë edhe 100. Dhe pastaj filloi dhe i fshin një nga një, nga një herë dhe të gjitha. Dhe duhet të filluar edhe një herë një proces i ri nga fillimi, pikërisht për rëndësinë dhe për vlerën që ka titulli. Edhe unë kështu gjatë rrugës kam fshir, kam ideuar dhe kam fshir tituj pafund, derisa arrita ke këtu fjalësh që më duket se personifikon shkrimtarët në studiot e tyre, e cila nuk është thjesht një studio fizike me një tavolinë pune, me një kompjuter, me një bibliotek, është një studio më tepër në kuptimin metaforik. Vendi, hapësira, mjedisi i paprekshëm dhe që nuk mund ta shohim dot, ku ndërtohen librat e shkrimtarëve. Pak a shumë kjo është ideja.
e dhomave pamure. Ndërkohë keni intervistuar njësër personalitetesh, edhe që janë shkëmtar shumë të njohur, njerëz që kanë një lloj lidhje të veçantë me letërsinë, janë diku tek 17, mos gaboj. Këtu janë 17, por sigurisht shkëmtarët që unë kam intervistuar janë shumë më tepër. Flasim për këtë botim që ju keni arritur. Po, janë 17 të përzgjedhur. Edhe unë këtu doja të dilem pak tek përzgjedhja e tyre. Është një pyetje, nuk është një pyetje shumë e lehtë kjo për mua. Sepse nuk di të them, nuk di të përcaktoj me pak fjalë kriterin për zgjedhës të këtyre shkrimtarve. Ndoshta këta janë shkrimtarët që më kanë qëndruar më gjatë në mendje. Ndoshta janë shkrimtarët me të cilët kam herët kanë filluar të punoj. Ndoshta janë shkrimtarët që kam intervistuar më shpesh dhe që i njoh më mirë. Por gjithsesi, unë këtë libër e kam konsideruar gjithmonë si një hap të parë me idenë për të vazhduar me shkrimtarë të tjerë, sepse këtu ka shkrimtar shumë të rëndësishëm. Po ashtu mungojnë shkrimtarë të rëndësishëm që mendoj se duhet vinë patjetër në një botim pasardhës. Pra, nuk është se keni përdorur ndonjë kriter të përcaktuar kur referohemi për zgjedhjet e tyre. Vetëm një ja ime. Ka qenë ato që keni patur ju një lidhje më të madhe. Lidhje me letërsinë, por edhe me autorët vetë, pra për shkak të takimeve të shpeshta, kam mundur t'i njoh më mirë dhe kam mundur t'i po shkruaj gjithmonë sipas këndvështrimit tim më mirë se sa disa të tjerë. Dhe ndryshe nga një intervistë e zakonshme që mund të zhvillohet në televizion, dhe jo më këtu ndala duke ju thënë që jeni edhe shkrimtare, ju përsillni edhe për jetimet, pra komunikimet që ju keni patur me to, sa lehtë ka qenë? Jo, nuk ka qenë e vështirë, sepse kanë ardhur në mënyrë të natyrshme. Prandaj të them që nuk e kam, ajo që nuk është e lehtë është shpjegimi i arsyeve të zgjedhjes. Ishte diçka që vinte natyrshëm, doja të shkruaja, më vinte në një moment caktuar të shkruaja për këtë shkrimtar. Dhe fillonte rrëfimi. Dhe fillon në momentin që ulesha të shkruaja, fillonin dhe më vinin shumë kujtime, shumë detaje, më vinin nxitje për të bërë përshkrime të caktuara. Nuk është se, pra ishte duke qenë diçka e pavetdijshme, diçka që buronte, nuk ishte e vështirë. Megjithatë, duke qenë 17, kanë përshtypjen që kanë përvecje të përbashkës, që janë shkrimtarë që kanë një lidhje të fortë me letërsinë, kanë edhe ndryshime. Do evidentoje si ndonjërin më kompleks kur i referohemi intervistimit, komunikimit që ke patur, thjesht për të bërë ndoshta një dallim. Sepse gjithmonë personazhet që ne intervistojmë, sado që i përkasin së njëjtës kush nuk janë. Asnjëri nuk është sigurisht, asnjëri nuk është i njëjtë me tjetrin. Gjithsesi ka specifikat e veta, ashtu siç ka specifikat e veta letërsia, ashtu siç dallojnë letërsi njëri autor, pra dikush që lexon vazhdimisht, dikush që ka një njohje mbi letërsinë arrin më në fund ta kuptojë që pasi ka lexuar disa herë të njëjtin autor në libra të ndryshëm, arrin ta kuptojë në një moment caktuar që nuk ka nevojë për kopertinën, për emrin e autorit në kopertinë, për ta kuptuar që ky libër është i X-it apo i Y-it. Pra ashtu siç dallojnë letërsinë e tyre, këta autor dallojnë edhe në gjëra të tjera, në mënyrën se si janë, në mënyrën se si konceptojnë gjërat, në mënyrën se si japin intervistat. Në të gjitha detajet e tyre janë të ndryshëm gjithsecili. Na jep ndonjë detaj për ndonjërin prej tyre, kë do të veçoje? Për sa i përket intervistimit, komunikimit që ti ke patur, ose një ngjarje që ty të ka bërë më tepër përshtypje? Nuk e di, nuk është pyetje e thjeshtë, duhet menduar. Ndoshta në një moment saktuar, ndoshta kur tjetri nuk ta bën pyetjen në mënyrë të instinktive të vjen një diferencim kur të kërkohet kjo, sigurisht ke një lloj pengese. Po të zgjedhësh apo çfarë të veçosh? Çfarë të veçosh? Çfarë të veçosh? Ndoshta më vjen në mendje fakti, për shembull, ja pundalit e Mira Meksi. Mira Meksi është një shkrimtare që me kënaqësi mund të intervistosh gjithmonë. Sepse të duket nga njerë si kur disa shkrimtare nga që i ke takuar shpesh, nga që i ke intervistuar shpesh, të duket si kur të kanë baruar pyetjet, nuk kam më pyetje për ata. Mira Meksi është gjithmonë dikush që ke gjithmonë pyetje të re për t'i bërë. Edhe në interviste sipër, ti mund kesh parashikuar pyetjet e tua, po pa pritma sa jo t'jep një përgjigje, prej nga dhe një pyetje tjetër, kjo ndoshta është një specifike mirës, por jo vetëm e mirës në fakt, edhe e disa shkrimtarëve të tjerë. Ato janë shkrimtarë të tjerë, që janë shkrimtarë shumë të mirë, që kanë libra shumë të mirë, por intervistat e tyre nuk janë shumë të thjeshta, sepse ata kanë një lloj pengese për të folur. Pse ka ndodhur kjo? Një perceptim, qoftë edhe personal. Shpesh shkrimtarët thonë që librat nuk duhen shpjeguar.
se ata vetë nuk dinë të shpjegojnë librat e tyre. Sepse shpjegimi zakonisht vjen pas, është në proces pas shkrimit. Pra nuk është se shkrimtari e mendon me arsye dhe me logjik që do të them këtë gjë për të nënkuptuar këtë gjë. Gjithçka rrjedh dhe në fund fare pasi që libri ka mbaruar dhe është në dorën e lexuesve, ashtu sikur se një lexues mund të ketë interpretimin e vet të ndryshëm nga tjetri, ashtu sikur se një kritik mund të gjejë në një libër detaje që vetë shkrimtari mund mos i ketë menduar. Edhe shkrimtari vet në pozicionin e lexuesit të librit të tij mund të gjejë disa gjëra që ati vetë nuk i kanë shkruar në mendje për t'i thënë. Kështu edhe në intervista. Po, si ka qenë përgatitja jote për realizimin e intervistave? Çka do thotë, i ke patur gjithmonë të qartë pyetjet, linjën e bisedës me të ftuarin, apo ka ndodhur edhe që kemi patur devianca sepse i ftuari të ka drejtuar në një Sigurisht që pra, mund të ketë intervista që unë jam e përgatitur, kur shkoj në bibliotekun jam e përgatitur. Duke pas parasysh që në bosht të intervistës ose në pjesën më të madhe të intervistës është libri për cilin do të flasim, libri cilin sapo e kam lexuar. Dhe gjatë leximit shtu lidhim pyetja. Pse personazhi i caktuar bën këtë veprim dhe jo këtë veprim? Pse merr këtë vendim dhe jo një vendim tjetër? Sepse unë po ta kisha shkruar, do ta kisha shkruar ndryshe. Atëherë ja ku lind një temë bisede, një temë ballafaqimi me autorin, që mund të jetë një temë bisede e zakonshme në një kafene apo jo. Gjithmonë duke mbështetur te libri. Sidoqoftë unë jam pra për pyetjet e mia mbështetem në fillim tek libri që sapo kam lexuar. Pastaj sigurisht vijnë gjëra të tjera më pas që mund të kenë bëjnë me procesin e shkrimit, me shkrimtarin vet, me leximet e shkrimtarit dhe shumë detaje të tjera. Edhe pse unë jam e përgatitur, shpesh mund të ndodhë që të përmbyset intervista, që të marrë një drejtim krejt tjetër, dhe kjo e bën shumë interesante. Disa herë, disa shkrimtar, ma dhe disa përkthyes në disa raste, më janë shndruar gati-gati në lektor, më kanë bërë shpjegime që unë vetë nuk i kisha menduar. Dhe gati-gati më janë dukur bisedat me ta si leksione shumë bukura mbi letërsinë, mbi procesin, mbi shkrimin, mbi shkrimtarët vetë. Kështu që në këtë raste akoma më e bukur bëhet intervista kur është përmbysur dhe kur ti ke kuptuar që ke mësuar disa gjëra të reja. Dhe ndërsa unë i kam mësuar, me siguri që edhe dëgjuesit e bibliotekës i kam mësuar. Dhe me siguri dhe lexuesit e këtij libri, patjetër që do të kenë mundësi edhe të shijojnë në fakt. Megjithatë, unë dua të ndalem përveç se intervistimit, edhe tek fakti që ti ke përfshirë rrëfimet. Ka qenë kjo më e lehtë për ty? Edhe më thjesht për të përcjell pikërisht ato mesazhe dhe ato mendime që ti ke dashur t'i japësh lexuesit të Dhoma pa mure, apo ka qenë kjo një dilemë më e madhe, sepse shpeshherë në gazetarë thuhet që duhet jemi shumë objektiv, duhet jemi shumë racional, edhe këtu është një luftë e vërtet për gjithë ata që kanë këtë lloj profesioni. Racionaliteti dhe objektiviteti në këtë rast nuk hyn. E para sepse është një libër dhe nuk jemi në gazetari, dhe e dyta sepse unë edhe në gazetari nuk merrem me lajmin, nuk merrem me informacionin. Qëllimi i bibliotekës nuk është që unë të informoj njerëzit për një ngjarje që ka ndodhur për të kuptuar cila është e vërteta ose cilat janë të vërteta. Edhe një libër është një lloj sugjerimi që jepet audiencës. Po, atëherë në momentin që hyn sugjerimi në mes, hyn dhe subjektiviteti në mes. Kështu që jam unë ajo që sugjeroj, jam unë ajo që interpretoj, jam unë ajo që jap këndvështrimin tim, i cili është gjithmonë subjektiv, por disa është personal, është i imi, është ndryshëm nga e dikujt tjetër. E qartë. Dhe ju prekni gjithashtu një aspekt shumë të rëndësishëm. Unë kam nisur të lexoj, në fakt fatkesisht nuk kam arritur dot të përfundoj të gjithën, por më ka bërë përshtypje elementi që ju keni saktësuar, duke thënë që gjithmonë keni patur interesin të dini nëse shkrimtarët shkruajnë duke patur në mendje lexuesin apo jo. Në rastin tuaj si ka ndodhur? Po, shiko, lexuesi, prap për t'ju referuar njërë për shkrimtarëve këtu, Ilirian Zhupa, poet, thot që shkrimtari ose poeti shkruan gjithmonë për një lexues, edhe nëse ai nuk është për atë moment aty. Ky lexues mund dalim mbas 10 ditësh, mbas 10 vjetësh, mbas 100 vjetësh, por ai gjithmonë e ka në mënyrë të pavetëdijshme e ka në mendje lexuesin. Se është komunikim tek e fundit, është marrje dhe dhënie. Un po them diçka që dikush duhet ta dëgjojë, un nuk flas me vete, un nuk bëj monolog. Për monologu bëhet në dhomën e punës, bëhet me veten, bëhet pa z. Në momentin që shkruan, ke folur me zë të lartë.
me pretendimin që dikush të dëgjoj. Kështu që unë, sigurisht që e kisha në mendje lexuesin, por më tepër se sa lexuesin e atyre gjërave e mendimeve të mia, e ideve të mia, e subjektivitetit tim, lexuesin e këtyre shkrimtarëve që kanë përzgjedhur që të jenë këtu. Lexuesin e këtyre... Në që kuptim, lexuesin e këtyre shkrimtarëve, që të thotë? Pra, gjithkush që e merë në dorë këtë libër, nuk e merë për Arta Markun, e merë për të gjithë shkrimtarët që janë të pranishëm aty. Sigurisht mbështetur të shkrimtarët që kanë kaluar, pra idejt e tyre, mendimet e tyre që kanë kaluar nëpër filtrin tim. Se tek e fundit unë ja kam bërë pyetjet atyre. Unë kam bërë disa pyetje të caktuara dhe jo disa të tjera. Dikush tjetër mund të kishte pyetur për gjëra krejt të tjera. Kështu që në këtë kuptim unë jam një ndërmjetëse, por lexuesi dhe shkrimtarët janë në të dy anët. E qartë. Megjithatë ka të bëjë shumë edhe këndvështrimi që ti ke dashur të japësh. Kështu që fakti që ti ke përzgjedhur këtë lloj këndi për të prezantuar një nga personazhet për shembull, tregon që ti e ke patur në mendje se çfarë do lexuesi apo jo, nuk është kaq jo, proces mekanik. Nuk e kam përzgjedhur, jo, nuk e kam përzgjedhur. Kjo jam unë. Okej. Okay. Jo, nuk kam menduar në asnjë moment që lexuesi do këtë shkrimtar apo do këtë shkrimtar. Unë nuk e di se cili prej këtyre shkrimtarëve është më i dashur nga lexuesit dhe cili është më pak i dashur. Jo, kjo jo nuk më intereson. Unë mendoj që këta të gjithë janë shkrimtar, që lexuesi duhet t'i lexojë, jo vetëm veprën e tyre, por edhe mendimet e tyre jashtë veprës. Mendoj që kanë vlerë, mendoj që kanë interes, mendoj që kanë vlerë jo vetëm për sot, por kanë vlerë siç kanë shkrimtarët në të gjithë kohrat dhe në të gjithë botën. Shumë e drejtë. Ju keni qenë dhe në panajërin e librit që organizua para pak ditësh. Çfarë komentash keni marrë për sa i përket votimit tuaj? Ndoshta është pak herët për të folur për komente, sepse libri është... Ose ndonjë nga persona që e ka lexuar, ka arritur. Po, komentet ishin shumë pozitive për nga ata që e kanë lexuar. Çfarë kanë thënë? Po kanë vlerësuar ndoshta mënyrën se si unë i kam interpretuar shkrimtarët. Pra më tepër janë fokusuar tek ato portretet, mini portretet që unë kam ndërtuar këtyre shkrimtarëve, duke i parë nga këndvështrimi im. Vura re që me shkrimtarët e caktuar, të cilët e kanë lexuar, se jo të gjithë e kanë lexuar, e kanë gjetur atë interpretimin tim të sakt. Për shembull, në një rast caktuar kanë folur për dyshimin, dhe konkretisht me Mimoza Hysën. Flisja për dyshimin që kishte ajo për të shkruar apo jo, a ja vlen të shkrimi apo jo. Në një moment caktuar ajo më tha mua që, sepse Mimoza është dhe një përkthyese shumë e njohur dhe e vlerësuar për përkthimet e saj nga Italia në Shqip, për një kohë gjatë ajo e la më njan shkrimin për t'i kushtuar përkthimet, por e la më njan shkrimin, e kanë fjalën për komunikimin me publikun, pra ajo shkruante në studion e saj, por nuk botonte. Dhe gjitha kjo ishte pasojë e një dyshimi, a ja vlen, thot Mimoza Hysa në një moment, në këtë botë që ka shkrimtar kaq të mirë, kaq të mëdhenj, kaq të rëndësishëm, a ja vlen të shfaqem dhe unë, të dal dhe unë. Dhe pastaj, po Mimoza thot që në një moment të caktuar, atëherë njeriu, autori, duhet të dalë mbi dyshimin e vetë, duhet të shfaqet. Dhe me sa duket unë këtë detaj e kam kapur dhe kam bërë interpretimin tim. Mimoza ishte dakord me mënyrën se si unë e kisha interpretuar. Sigurisht unë kam interpretuar këtë gjë në studion time, të punës në dhomën time, me mure tashmë, sepse askush nuk dinte asnjë gjë, por në momentin që ajo e lexoi, ajo e kishte gjetur si një interpretim të saktë. Se edhe kjo është shumë rëndësishme, se si e interpretojnë personazhet që janë intervistuar. Jo, nuk mendoj se është rëndësishme, ata le të mos jenë dakord. E pra, se ndodh ndonjëherë që personazhet nuk janë dakord me ato që lexojnë teksa intervistuar. Le të mos jenë, sepse është një këndvështrim tjetër, këndvështrimi që ke për veten dhe tjetër këndvështrimi se si të shet tjetri. Ti veten është gjithmonë nga brenda. Ti të shet nga jashtë. A mund të përputhen këto këndvështrime nga njëherë dhe përputhen? Por nëse nuk përputhen, është krejtësisht normale. Po të ka ndodhur që ndonjëri prej tyre për shembull? Jo, deri tani nuk kam asnjë koment. Okej. Do të më pëlqente që të kishte dikush një pak kënaqësi të themi që për interpretimin tim. Megjithse duhet kuptuar që gjithmonë letërsia dhe fushat që lidhen me letërsinë kuptohet që ka një lloj subjektiviteti brenda dhe jo të gjithë mund të kemi të njëjtin mendim apo të njëjtin këndvështrim. Dhomat pa mure, për të gjithë ata që janë të interesuar, ku mund ta gjejnë si votim? Besoj se gjendet në gjitha libreritë e Tiranës, pa dyshim që është tek Adrioni, tek Albania, tek Onufri, që janë tre nga libreritë që më vinë në mendje për momentin më të rëndësishme në Tiranë, por duhet të gjendet edhe në libreritë të tjera, besoj. Shkëlqyeshëm. Kjo është një pytje për botuesen më shumë. Okej, faleminderit shumë. Kënaqësi dhe të uroj shumë sukses edhe mbarësinë të botit.